Dhuro dashurinë të ëmblën shtëpi me ofertat festive në Komodita Home. Jastëk Tencel Contour nga 6300 lek në 1260 lek. Batanie Nicromin Glitzens Angel nga 6950 lek në 3475 lek. Batanie Micromin Lagaza nga 8680 lek në 4340 lek. Batanie Double Plush True nga 8900 lek në 4500 lek. Set çarçafësh për bebe nga 4550 lek në 3640 lek. Set çarçafësh Iris Single nga 6130 lek në 2452 lek. Set çarçafësh Double Satin nga 21000 lek në 10500 lek. Set Double Emboss Beige nga 29860 lek në 11944 lek. Komodita Home, ndjehu komod.